Mirëmëngjes dhe mirë se vini në Breaking. Do të jemi bashkë për 3 orë rresht për të përcjellë të gjitha lajmet dhe zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Do të shkojmë menjëherë në Romë, atje na pret gazetarja e Suri TV Alba Kepi. Përshëndetje Alba, mirë se vjen në Breaking. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Do doja ta nisim këtë komunikim të sotëm me një lajm që na vjen nga Roma, një zjarr i madh ka rënë në Rom, madje ka rrezikuar disa banesa, si edhe Selin e televizionit të Rai. Është një zjarr mjaft i fuqishëm, mjaft i fuqishëm në një nga zonat më piktoreske të Romës, ku shihet të gjithë panorama e Romës nga një nivel lartësie disa kilometra. Ka përfshirë Selin, zyrtare të Radio Televizion Publik Italian, dhe ka përfshirë rreth 7 pallate me banorë të sfetonit të. Ka qenë vërtet një ditë mjaft e prekupuese, rreth 28 orë më parë, e cila ka bërë që të evakuohet gjithë Selia Radio Televizionit Italian, të evakuohet të gjithë zona, banorë dhe të jetë një të marrë një vëmendje të madhe dhe në lajmet kryesore të ditës. So, kanë punuar skuadrat e zjarfikseve dhe të departamentit të mbrojtjes civile për orë të tërë. Kanë punuar dhe mendima helikopterëve dhe të dronëve për të kuptuar se ku janë vatrat, pasi kisha qenë zjarri mori për masa mjaft të fuqishme, saqë ishte pak e vështirë të identifikoheshin dhe vatra kryesore ku ai shpërtheu. Është shuar, gjithmonë ka është kthyer në normalitet, pa dyshim zyrat seria kryesore e Rai është evakuar për shumë orë të tëra, për fat Rai në Rom ka disa seli, ka disa studio ku mund të vazhdojë normalisht transmetimet. Pa dyshim prekupimi ka qenë për banorët, nuk ka pasur persona të plagosur dhe po hetohet kush është motivi. Mendohet se nuk është në zjarr i fillimshëm, pasi është bërë në një zonë ku kishte një kamp abuziv banorësh të cilët po jetonin, flas për një kamp për rom të banorëve të cilët po jetonin në një zonë abuzive dhe ndoshta pa kujdesja e tyre. Ka shkaktuar gjë që shtohet dhe faktit se kemi temperatura mjaft të larta në Rom që kanë kaluar 20 gradë dhe pa dyshim ka influencuar që të ketë për masa kaq të larta siç po transmetoni dhe ju në pamje. Për fat nuk ka të lënduar dhe... Jo, nuk ka të lënduar dhe jemi në kthim të normalitetit, por pa dyshim kanë qënë më shumë se një ditë dhe një natë e tërë e punës zjarfikse, repart zjarfikse për të ashuar zjarit. Ekziston mundësia që të reaktivizohen vatrat e zjarit? Qëfar thonë specialistët? Pa dyshim në Romë do gjithmonë, pasi Roma është një nga qytetet më të nxehta të Italisë, është një qytet i cili çdo stil verë ka shënuar vata të tilla prekupuese në zonat, sidomos si kishte zonë pranë që ne e quajmë via rruga Teulada, pra që është pranë qendrës qendrore të Rajit, është një zonë piktoreske, është një zonë pyjore, e cila influencon dhe në ajrin pastërtinë e qytetit, por ka dhe këtë rrezikun që mjafton një shkëndijë, mjafton një pakujdesi njerëzore, mjaftojnë edhe temperaturat e larta, të kemi një problem të tillë që ndoshta mund të zhdrojë edhe një dramë, pasi thashë në zonën e banorë, 7 pallate janë evakuar banorët e 7 pallateve. Do të kalojmë në një tjetër lajm, është shtyr hapja e kampeve të emigrantëve në Shëngjin, ishte parashikuar që duhet të ishin hapur tashmë, do doja të dija cilat janë arsyet përveç motit të nxehtë që kanë nxjerrë si argument paktën pala italiane. Në fakt, unë që me datë 16 korri, kam publikuar për Syri TV artikullin se do të shtyeshin, pra hapja e kampeve nuk do të ishte me datë 1 gusht, bo të do të ishte në bazë datës 10 gusht. Këto informacione kam marrë nga gjytata Romës, e cila aktualisht është në momentin më të impenjativ të punës, pasi në gjykatën e Romës është mbritur një sallë enkas me 10 mega ekrane, të cilët do të realizojnë marrje në pyetje, bisedas me emigrantë, pra zi kërkuesve dhe gjyqtarëve, të cilët do marrin në shqyrtim kërkesat e tyre. Dhe është një sallë mjaft e rëndësishme, pasi në bazë të këtyre bisedave do të merren në shqyrtim të gjitha kërkesat dhe do të kshihet nëse emigrantët do të miratohet kërkesa e tyre për të pasur azil në një territor evropian apo do të riadhësohen në vendin nga kanë mbërritur. Dhe nga gjykata e Romës si me datë 16 korrik u mora informacionin se me shumë gjasa, pasi e them këto për gjykatën e Romës, pasi në momentin që këto struktura do të hapen, pra do të jenë operative në Shqipëri, do të nisë dhe puna në këtë sallë me 10 mega ekran në gjykatën e Romës.
Dhe në të përmi datën njështë në korit, mora informacionin se modulet habitative, ose më përkëtyr qartë, shtëpizat e banesës e migrantëve, pra janë ato shtëpijat të cilat janë të montueshme, praktike, nuk janë me mure, me tulla, që do të pozicionohen në gjadër, do të mbërin në Shqipëri, do të mbërin në gjadër, më datë 30 korik, ose 31 korik. Gjë që i bëmte, që teknikët, repartet italiane që ndodhe në gjadër dhe në portin e shëngjinit, kanë deklaruar, kanë informuar se ne na duhet të pak në 10 ditë, ose 2 javë, që të montohan. Dhe prandaj unë që me 16 korik tash, nësa ato të mbërime 30 korik, teknikët tonë që na duhet 2 javë, me shumë gjasa, data e një gush, që mos harojmë që është një tjetër datë e shtyrë nga pakti apo marrëveshja e parë në shkuar më 6 nëntor për hapjen e tyre, apo pas deklaratës të datës 5 qershor të Meloni bëri në vizitën në saj në Shëngjin. Nuk do të hapën, dhe pati kishë që ndodhit. Por, pra kemi një vonesë për motive infrastrukturore, që nuk e kanë thënë zyrtarisht, por nëse e kupton dhe lexon mirë deklaratën e ambasadorit italian, e kupton se ka dhe problematika tjera. Por pa dyshim, flori shtohen dhe temperaturat e larta, moti mjaftë nxehtë, mos harojmë ato që pa ndodhe gjatë orëve të fundit në Shëngjin, e cila u fushin nga një zjarri fuqishëm, etjerë etjerë. Të gjitha ato janë motive të qëndësishme. Janë në disfavor. Po pa dyshim është një tjetër vonesë e radhës e mos respektimit të kësaj marrëveshje. Në Itali ka pasur një debat të madhë, si që po ndodhe aktualisht në Shqipëri dhe më vjen mirë, që dhe Shqipëria po merë të njëjtën vëmendje ndaj këtyre kampeve, si që ka ndodhur në Itali që prej nëntorit deri sot, pasi e quajnë se në një farë mënyre kuptojnë se nuk janë vetëm këto probleme, po ndoshta janë disa probleme të tjera organizative, burokratike, administrative, që kur unë shkua pakti me shpejtësin e në shkrimit e një marveshje, pa ditur se si mund veprojë dhe mund të menagjojë një sistem mikpritje e migrantës, një tokë e cila është jo italiane, por në një rudison italian, pra një pakt unik në hartimin e ti, pasi bënë në teritor ekstraterritorial, mendoj se janë shumë pikat të tjera, që ndoshta dhe jo të bëra publikisht, që shohin her pasere, dit pas dite, se ka problematika të tila. Dhe nëse mund të shtoj diçka dhe informacion ndoshta është rëndësishëm për publiku, në vëmendje të veçantë janë edhe skuadrat, repartet e policisë e sistemit penitenciar, të cilët do të garantojnë rendin dhe sigurin brenda kampit të gjatë. Këtë flasim për punonjës italianë të sistemit penitenciar. Ata për disa javësh po kryen kurse për vicimi trajnimit të tyre, pikërisht për të përshtatur se si do të reagojnë për garantime rendin dhe sigurisë në një jurisdiksionin italian, në një teritor e së territorial. Kam bërë rezistencë, apo e kam pranuar këtë vendim? Kemi një vëmendje të veçantë. Ka patur nga ata që nuk kanë dashur të vinë në Shqipëri? Pyetje mjaft e mirë, pasi këtu po punon shumë sindikatat e punonjësve të policisë së sistemit penitenciar. Janë ata të cilët thonë, ne po heqim nga sistemi ynë minimumi 45 punonjës, 45 është numri në shkuar në kontrat, por kryet 25 dhe ishtohet shefi sektorit, drejtori, nëndrejtori, administrata publike, personat e cilët të ndihmojnë e tjere tjere, pra po heqë një kontingent të mirë të sistemi tonë të penitenciar që aktualisht ka probleme dhe munges personali, po që e me Shqipëri. Por ju qëfar i garantoni? I garantoni një pag më të mirë, pra një kuot më të mirë ditore për punën e tyre, por sindikatat, pikërish, prandaj dhe e hapa këtë temë, më datë 30 korik, pra vetëm pak orë më parë, kanë bërë një takim në nivel ministror për të kërkuar dhe për të pretenduar, për të shkruar të barmit të zezë, pretendimet e tyre, kanë kërkuar që punonjësit të tyre të jenë të punojnë vetëm 20 ditë në muaj, pasi e konsiderojnë si një punë mjaftë të vështirë, me një presion jo vetëm fizik, po dhe psikologjik, me të gjitha vështirësi që mund të kenë një teren që nuk është italian, kanë kërkuar dhe të garantojnë dhe her pasere pra ndërrimin e posteve, po të mos të qëndrojnë gjithmonë të njëtë persona, por dhe të tjerë.